Këtë të djelë, në emisionin Porta do të flasim për të menduarit kritik, se sa është i rëndësishëm për shoqërinë tonë dhe sa e promovon familia dhe shkolla atë. Shkallësit dhe aftësit të cilat nxisin të mendurit kritik, ka një prezencë gjëja substanciale në tërë kornizën kurrikulare. Kritika pikërisht është kjo, mendimi për gjithçka që ne marrim të mirëqen, një mendim ndryshe, një mendim alternativ. Mendimi kritik shtypët shumë tek nxënësia. Nuk është fenomen guximi për të menduar ndryshe në shoqërinë tonë. Gjëja në familjen tonë pra të hershme mendimet tona shtypen. Kjo mos prezencë të mendimit kritik në shkollat tona, dikur atje na kthehet si dështim për të adaptuar në treg të punës. Landën e edukimit mediatik, do të ishte mundësi e mirë për të zhvillu mendimin kritik. Pse? Se sot imazhet, dia, në mënyrë masovike neve na vjen nga mediat. Porta do të jetë hapur gjithmonë për ju, e djel 18:20.